No yet nya kanga sikyo nu kedeshi nya kanga fush barde nya kan kurveleshi kosh no yet nya kanga sikyo nu kedeshi nya kan fush barde nya kan kurveleshi edhe kanga pa një këngë jetë, jeta kuptim s'ka. Dhe një fjale vet me të bën zok me kra. Pa një fjale jetë, jeta kuptim s'ka. Dhe një fjale vet me të bën zok me kra. Edhe kënga. Kush buzën ka dhënë dhe pi ujë në krua, kush këndoi këngë dhe sulum turua. Kush buzën ka dhënë dhe pi ujë në krua, kush të gjoi këngë dhe sulum turua. Edhe këngë shullam basaj dhe sarruj halu. Shullam basaj dhe sarruj halu. Gazetar të Gjirokastës, lexues e miq, shok të poetit Çan Mora dhe familjar të tij. Shoqeta Kulturore Adetare Dega Gjirokastës, Shoqeta Gabëria Deri Kondit, organizon këtë aktivitet për promovimin e njërit prej kryesve Gjirokastës, Çan Morës, me kontribut të Gabëri në Gjirokastë dhe në gjithë Shqipërinë. Më duhet ju bëjmë dije se Çan Mora sot ka dy gëzime. I pari është promovimi i librit të tij të 12, dhe i tyti, nga kjo auditor, kemi ndere të dorëzojmë Minjohin e Labris, titullin Minjohin e Labris, akorduar nga Shoqata Kulturore Adetare Labria Deri Kondit, Dega Tirana. Çano është një inxhinier i njohur në fushën e gjeologjisë dhe seismikës, i cili ka ushtruar profesionin për një kohë të gjatë në shërbim të vendit nga Veriu në Jugj. Krahas gjeologjisë, ai është marrë seriozisht dhe me krimtari letrare, dhe ajo se ka lënë duar bosh. Tashmë Çano Nora është bërë një emër i njohur në krah të kolegëve të tjerë, si në krah të poetëve dhe gazetarëve të Shqipërisë. Ju e dini që ky virus i palodhur sot është një nga fabulistët më në zë të vendit, duke botuar libra me fabula dhe në gjuhë të huaj. Nuk është vetëm Çano krijues që krijon dhe shkruan për Lavrin, por janë në dhjetra ata që si zë gjumi për të shkruar pjesë e bukur, si Martin Cukava, Petrit Beqiri, Lisnik Koka, Pylli Musta, Katyusha Bogaci, Pano Alko, Mete Peqi, Qimi Guqe, Semen Gjokoli e vjetra e vjetra dhe tjerë që me temën e tyre përpiqen t'i gërë në emrin e Labdin Labris. Por sot do flasim
për njëri prej tyre, për Çanën Norën. Është knejsi për mua, që të prezentoj në të auditor, një kryes për mundësi vogle ekonomike, por bërë punë e kryon me një dashuri të madhe. Ky është Çanën, i biri Fushbardhës, që me ndonë të datësoj shodite më shumë dhe ndjenje e ti. Faleminderit për shumë të Çanën. Atë po përfitoj me një nga rastit i akordoj dhe t'i jatë i dorazoj titullin që shoqata i ka akordoj. Atë e citoj. Shoqata kulturore e vetare Lëbria Nderi Kombit, diplomë, mirënjohja e Lëbris, i jepet inxhinier Çanën Nora me motivacione për kontribut të shuar në fushën inxhinierike në Trevën e Gjirokastës, në kryerjen e studimeve cilësore dhe antisismike për të ardhur në ndihmë të komunitetit, për angazhimin cilësore të vijushëm në organet e shtypit, në fushën e kërkimit shkencor inxhinierik e gjeologjik, si individualitet me karrierë krijuese poetike e fabuliste të spikatur, por edhe si një veprimtar i shuar në aktivitet botues, në libra e artikuj për ruajtjen e mbrojtjen e vlerave të komunitetit lab e në veçanti të Fushbardhës dhe një pjesëmarrës mjaft aktiv në jetën qytetare gjirokastrike. Kryetari profesor doktor Ago Nezha. Uri me Çano, unë motivacion ka ishtë i gjatë për që a lezuar në njëre. Faleminderit sot i Delbi Qela, kryetar i Shoqatës Lëbëria për Gjirokastrën dhe profesor i nderuar, mirënjohja e Lëbërisë, për mua është një detyrim më shumë për të nxjerr produkte letrare më të mira, për të mos zhgënjur lezuesit e mi shqiptar dhe të huaj. Faleminderit. I nderuar, jemi ne të nderuar që t'ju kujtojmë këtë fjalë. Faleminderit. Ne para se të përpara disa kohësh, Çarma u bërë promotori i organizimit të një aktivitetit të tillë për shkrimtarin tonë të Adratas, akademikun Iljad Bobaj, ku përveç se u bë moderator, një përshift edhe referoj për figurën poljetrike të Iljas nga Adratit, heroj shqiptar amerikan, që dha jetën në moshin 31 vjeçare i dekoruar dy herë nga Departamenti Amerikan i Mbrojtjes në Amerikë. Po ka dhe një arsye tjetër. Ju nuk e dini që Çanma ka qenë dhënësim. Ka qenë dhënësim. A vejmë Çanma? Po. Në fakt të unë, kur Çanma mbaroi Gjeologji Minjera, unë vajta pasit ishë marua. Por aty gjeda jurën të Çanmës. Gjeda imperatore plot me vjesha. Gjeda emrin e ti të mirë. Dhe kjo vërtet më bëri me krah, më bëri të lumtur, më bëri krenar, sepse e kisha bashkë krajnorin tim. Ju falenderoj shumë që keni ardhur sot të promovim të librit me publicistik të Çanën Norës. Po ju e jeni të Çanën, a i është mjeku juri për bashkët, po do të jetë dy fjalë shumë shkurt për jetën e tij. Kali në Fushbardhë, përfundoi shkollën fillore të veçare në Vendilje, shkollën e mesme, Gjeologji Minjera në Prenjës. Në Tiranë, në 76-ën, mbaroi fakultetin e inxhinierisë gjeologjike dhe u titullua inxhinier gjeolog. Ka punuar në ndërmarrjen gjeologjike në Bukë, në korpusin e Bukës, në divizion të Elbasanit, në Mëmarijaj dhe në vitë 2006 u emrua drejtori i Degës Gjeologjike Rajonale Gjirokastra. Ka dhe një kontribut të madh në mbrojtjen e banorëve të ndërtimeve në qytet. Ka kulluar herë, si që thash, me shkrimet e tij. Por, natyrisht, është bërë i njohur që nga botimet e tij në gazetën lokale Panoroja, kur ishte 20 vjeç, në klasën e 5. Pastaj ka botuar në gjitha gazetet e kohës, duke vlerësuar me çmime për poezi dhe shkrim në gazetat. Është autor i dy librave,
gato, katër janë në politik, 7 fabula për tregu dhe vëmi, një i përshyër në gjuhë greke nga shkrimtari i Jas Bobaj, dhe kjo ishtë libri i ti i parë në publicistikë. Ky libër që provojë sot, përmbledh 6 intervista, por kur ato e vënë në gazetën Presidione, Panorama, dhe disa të tjera botuan për artë të libërit. Qanë është poetër e pek? E dhe në dësë që këtë i përqenë shumë gazetaria dhe letërsia. Dhe jetë një moment një rrugë që si mund të shkëpu dhe i nga fakultet gjerojgjisë për të shkuar fakultet me gjurë letërsisë. Dhe për të i bëjit mundja të takon të të madhin të rritrua grupi. E takoj. Po drejtroj si drejtroj, ja i përgjie, ja zakonisht në bukë. Më ka dalë drejta, sa qanëma, për gjërëgji. Po unë kam qekë të pajdoj o gazetarin, o gjëletësin. Drejtroj e të gjërë me kujtës dhe i sa të gjërë që në përgjë. Gjërëgu i sa mund të bëhet shumë i shkrimtarë dhe poeti sa. Po poeti sa nuk mund të bëhet u dhe gjërëgu. Pra ndaj, vazhdo atje ku i caktuar dhe të garantoj që ti do kesh suksese edhe në kusht e gazetarisë, edhe në kushtën e letërsisë. Kështu që Qanë Asumës u bë edhe inxhinieri mirë, u bë edhe poet i mirë, papurist po e po, sepse ne papuristët në Shqipëri kemi shumë pakët, dhe mund të themi që Qanë është një zë i fuqishëm në kushtë. Shkurtimisht, sepse kjo është publicistik dhe s'ka nevojë për analizë, do flasim për veprën e sotme, pse mbeti pa fjalë kryeministri kohës Mehmet Scheer. E erdhi në publicistik dhe gazetari, duke qenë jo pak i suksesshëm. Çdo njeri nga ju, librin e kemi këtu, do të marrë ose ka lexuar, dhe kini të bindur që do vetë e të imajtur nga mënyra e parashtrimit të subjekteve, të individve, të personaliteteve në ndryshme me cilë ta i ka prezentuar dhe ka dhe në borë. Intervisa është apo edhe përshtyme që të jetë shtyme. Unë do i përve vetë në 3 qështje kërësore, 3 qështje kërësore. Kur baronë se gënduar i librin, kupto që autori një mirë dhe ndjerë në pamë njëra njerëzore të problemisë të ndihë. Me përkojnë e ti ka ditur të këshetoj botër shpitrore në përqasje me realitetin shokërore. Sëllit një rënda letrane është gatuar me brumin jetësor të krahinës ndihë, pra ka dhe një kontribut një atë kështë. Në për të si njëri që përndroj, sepse qdo njëri të ja kontribut në atërë të të gjithë Korniza e krajinave të Shqipërisë, ku punojnë, jetojnë me ndeshmërinë të tërve, është të vërë monumente tira në letërsinë. Së tërë ka autorin një mirë, psikologjin e bashkëtarve të vetë, dhe mi padrë saj kanë dërkuar të monumente letrare, shosisht të merikora për secili personal të këtë libri. Ka gjithmonë tendencë për të vlerësuar karakterin njerëzor dhe për njerëzit real pa u ndikuar nga të tjerët, vetëm e njohin drejt për drejt me personin të cilin ka interesuar ose ka vetëruar me tënë, në ka dhenë një material vërtet përshtypës. Në libër për përshtypja së dëmosë ndërtimi dialogu, është i thjeshtë. Dhe, mi të gjitha, është profesional. Me tendencë për të arritur atje ku i ka bërë të libërës. Kjo sprovë e parë e Qanë Asumës, doli me sukses. Ky libër dhe çdo libër tjetër që filloi, është vlerë reale e njerëzve real që kanë jetuar, apo jetojnë me punë në tyre. Ka me kontribut në shëgjën tonë. Qanë Asumës që dhe
dhe të bragoj për të nxjerë pikë në rëririn nga metalet të natë që mora, ti e ka tenuar, e ka grishetuar, të ka nxjerë edhe nga bota e prejshme njerëve pika florit. Tu Gjiro Kasër. Vajzës e parë që do prezentuar vetë, ka një intervjis Dhe duam të ndajmë me ju disa pjesë. Unë për vetë time tani do lexoj në fillim një poezi, mundë? Të lexoj një poezi të bukur? Me temë sonte. Sonte kjo natë si tjetë në zitu brej me jetë, ka që do të ma kurs më është dukur. Hëna si e tremë të sheherë pas një reje, si që pshetë të ndrotja një vajzë dhe bukur. Hëna si e zemëruar brej me jetë, azirë. Azirë për mua sa projë. Për breca libizjeve të shmendurat të një leje dhe një ëndrë një shkë që më zjojt. Një copës det, rami pikëshiu dhe det, dhe pika e shiut dhe du bërë. Ti e mira ime e vokën ishe vërdet, por dhe unë e vokën suquajt e më. Rami pikëshiu në det, dhe krahët e detit, si pulbar dhe hili. Kur ti e mira ime, vendose të vije vërtet, thash edhe mund të kisha një dhe të timi. Le të ishe ajo dita me bukur, apo dita që qaste më shumë furtun. Ti kishe lindur për të bërë një cop det, që të filloje dhe të mbaroje të këmë. Falenderit. Do të vazhdo me promovimin e librit dhe fillimisht do të lexoj disa fragmente nga ky libër. Si të dënuar politik, Rapon e transferuar nga Kukuj Gjirokastrës për natë të Burelit, ishte trip, i vendosur, i pak thyeshë për ati që thoshte. Ja si të regon Abdul Kanani, bashkëtuar të siti nga Vlora. Rapon arita që ta njohë mirë, nga zhullati kisha miqë dhe deputetin Aselkove, Mersin Gjoqën, edhe burin e mënqur me Darkullën. Ishi një treshe e fort, su vi e shok në krav. Rapa dish në burg, dish në duart e mija, kishte temperatur atë në natë fundit, ju lutë për një aspirin dhe një gotuj dhe snavan. Këtu e ndu bisede në Abdul Kanani, që vuajti dënimi në kuqet komuniste dhe që priti presidentin George Bush 20 minuta në fyrën e ti. Ja qëfar thot Dulja, një piti nga Shëbaja. Dule Kula, vazhduhe si temi të parëve të ti, intelektuali, që me zgjuarësin dhe zotërin e ti, qau dhe u bëti kush në jetë, rëfen për në. Si birin kësaj familje të madhe nacionaliste, ku nuk e fajsoj që ndrimin e të parëve të mirë. Në ato vite, ne do të ishim të parë, në shumjesër, për shkak të bindjeve që kishim, dhe njolla, në shëgjuroj shumë gjatë, ajo që në ato që i hapa sabi, si një kjesës. Dhe për bindje tona që ndrueshme, kundër regjimin komuniste, verpoqës, unë pushën burgjet me ne. Përveç gjyshitim, Rapos, që unë burgos dhe tish në burgjet komuniste, edhe ti matë, me ton, për bindjet politike, e dënuan dhe duart i dërmin në burgjet e Gjirokastrës për shumë vite. Por dënime dhe përsekutimet pushtrin edhe në familjen tonë të madhe, pak në aqistin dhe antisistemi, edhe gjysh Rapua, edhe babaj, me tua, e shprehën hapur, edhe pse dini që vendin e kishin atje pas sekurave. Ato ishë bindjet e tyre që, për fatë të mirë, familja jo në zhullat nuk i ndryshoj asnjëherë për të jetën. A që ndesh që punoj si të sigurimi të ndishtin këmba këmbës, gjersa një tësh u hollën prangat, pa ju dridur dora fare. Akuza për agitacion dhe propagandë. Po, për këtë, dhe të atim dhe të piri. Teksa ta vuan i dënimi në burg, njerëzit e partis me nashimin si traftar, vetëm për qëndri nacionalist dhe që se duron i tot regjimu këmbës. Dhe njësisht për detyra që më ngarkuan në gjerë sa më pushimoshën për pension si poet që pit pas piti pushoj zemrën e të zuesve të shumë.
publicistë dhe si një prej të mbijetuarve të ngjarjes së Picarit. Qikurisht e i vogën në vendimin e ditë të dashur në Picar të Kruve Leshit, ndëronte që të vijonte me sukses studimet në shkollë, por të ndiqte rrugën e xhaxhait të tij, Shevqet Peçit, për të bërë edhe ai poet, për të bërë poezi për picariotët dhe për Picarin. Dhe askujt do t'i shkon në ndërmend se ky djalë ndrojtur nga Picari një ditë të bukur, do të ulet dhe do të zinte vend në krah të poetëve të gjerë gjirokastrit. Dhe fillim dihej si ishte në shesh për lule, por një punë këmbuajse me me pasën që do të shkuante, dhe shkrimtarët e ditë të përqeshin e të mos qieshin në përbuzje. Për këtë poet, të thonë Picar dhe në gjirokastër se nuk lindi poet, por do të vdesi tillë edhe në moshën më të thyer. Për sëri, sëresh të shkruar në poezi publicistik për shokët, për vetëlindje, për politikën, për dashurin e... Edhe pse me shëndet jo të fort të mirë metja, për zilje e cilin dhe poetët më provimtar në qytetin e Mbut. Me vargjet e ti, zdo mëngjeset e ditve të tjera. Nuk është da i futët e njerëzit e pasur, por futët e këta njerëz me sedë, me pasion dhe dhune të fort. Edhe pesë nek të ketë më njanë, nuk i ban do, se i bënd libra. Kur metja punon të në Greqi, morin ca para borç edhe bleu një hyrje në Tiranë. Lëdesh shumë punë dhe shumë bashkë në bashkëtën e Tirinën të punonin me sforco për të shkruar borxhin e madh. Edhe punonte dhe shkruante mbas pune. Sa për lekët kur nuk i bërin e mirë, se lekët e kushtuara i argjonte për t'i bërë libra, dhe për këtë asnjëherë të vetme nuk u bë pishman. Në jetë dëshira e vetme e tij ka qenë dhe ka mbetur për të bërë sa më shumë libra të pëlqyeshëm, për të kënaqur lexuesit e shumë. Dhe një pjesë tjetër nga fragmenti. Ka pa tjetër komunitet metropoli e qyteti për kryuesi, por nuk është vetëm që vetëm aty të ketë shkrimtar dhe artist. Mund të jesh edhe nga Picari Kruve Leshit dhe të të këndoj vena e të spikasësh në fushën e artit, madje edhe në gjinin delikate të dramës e komedis. Rasti i Yrsen Kokos, dramaturgu 75-vjeçar, nuk është i vetmi, por sidoqoftë ka specifikën e vetë me koloritin e militaris dhe veçantinë e jetesës për të ngulur barteve të zhurmshme, plotë zullime e dritë. Faktikisht, këto ishin disa nga fragmentet që ne lexuam për ju i nderuar dhe ishte, me them, një aktivitet i cili ne faktikisht na dha vërtet jutove se një tepër të madhe. Nuk është edhe ditët e sotme që të gjesh shkrimtar kaq të mirë, kaq kolos të mëdhenj dhe për ne është një nder, për ne gjenerata që do të pastrojnë Shqipërinë. Dhe këto nuk janë thjesht fjalë klishe, po janë fjalë që na dalin nga zemra dhe janë pasuri që do të na mbeten për të jetën. Faleminderit. Bravo. Qarma edhe pse ka vëzuar jo pa sukses edhe në poezi, se fundi edhe në publicistik, të cilat e kam vendur të libër që kemi nësot në dorë, mund të themi pa frikë që është një nga fabulistët më të mirë të në Shqipëri. E themi këtë sepse është një zë në rritje. Nga libri në libër, nga botimi në botim, a i ka një primërsim të dukshëm në cilësin dhe në përmbajtjen e fabulës shqiptare. Kam derin të ftoj nxënësit e shkollës Koto Hoxhi për të interpretuar disa prej pasrave të tij. Lezim me fabulave dhe disa epigramave të të marë të qanë rëmora, që jemi të nderuara që jemi të sot. Desha të thëja dy fjalë, jemi shumë të nderuara që në jemi sot me ju në marë të qanë rëmora, dhe shumë falenderi që nga këtë në mëtësën të jemi këtu. Atërë unë jam një Silja Zhaka, jam të zja e klasë në nënda të shkohës Koto Hoxhi, dhe të që në shajme, në cilë në të zambarë. Për shëndetje të gjithëve, unë jam Sinti Gjysa, në zësë e shkollës Koto Hoxhi e në të zbëk. Ju jam shumë të ndërruese të gjithëve që në kemi ndërruar me prezencën të e këtu sot. Dhe për mbi të gjitha, do të falenderoj për zemërësisht poetin Çarno Nora, i cili nuk është thjesht një poet, por le të themi dhe një mësues në përmjet librave të ti për ne. Do të isha shumë e gëzuar qofë se do më ndishmi me ëmbje dhe me kureshtje për fabulat e ti të cilat janë shumë do me thënë se për mua. Fabula e parë titullohet Autoriteti. U tha brumulli me zërin e ngritur, bletë vetë që për punë sreshti. Në jetë gjithë një, autoritet kam patur, bletët e digjonit e dhe qeshti. Për që autoritet fleti mori njerë, i tham bletët e vrullë e shumë.
ai si tani dhe kur doher, vihet pak nga pak me pun. Dhe do dëshyra të lexoja dhe një epigram të Çanonora, e cila titullohet me dy fytyra. E shajle drejtorin se e ureje, urejtja të dalohet që në fytyrë. Sa po drejtori hyri në mbledhje, dhe drejtor, drejtori është burë i mirë. Faleminderit. Tani do të lexojmë edhe disa vepra të tjera nga e madhe Çanonora, e cila e para është një fabulë e cila fillohet pasqyra. Pasqyra në një mëngjes me një grua se çundesh. U hodh gruaja, më shqipton, përse thon që ti zgabon. Por pasqyra që ishte mendje në bisedë shpejt futet. Si të jetë fytyra tonde, vetëm unë ashtu do duket. Pas kësaj fabule që ka një mesazh shumë të rëndësishëm, do të lexojmë edhe një epigram që titullohet Ndryshe thot e ndryshe bën. Thot se nga e hana të kështona, për punë kërkoj djerës e mund, po për vete i këni pari nga puna dhe për të arku vjen në fund. Këto ishë disa nga vepra dhe të malë Çanonora dhe i falenderojmë shumë që jeni këtu sot me ne. Faleminderit për emocionet që na dhat dhe unë do t'ju dhuroj nga i libër me fabulë. Shumë faleminderit. Sonja Dekur bën kërkesë. Cindy. Faleminderit. Cindy. Dhe Silvias, një ftesë magër. Shumë faleminderit. Lezim të kërsh dhe suksese dhe faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Drejtori, se i përsim një drejtori të shkollës falderime tona, mësuse të utës, mësuse në drësins, dhe suksese, se nesër mund bëni dhe ju fabulisët të mira. Faleminderit. Shumë faleminderit. Në azit asë të në lidhe e kotorgi, ju rojë gjithë të mirat, suksese për bitë shkollorë, dhe në ishala rojtëna, edhe promovojmë në i librin tuaj këtu në të salë, apo jo? Mund. Tani, qalo ne jo në gjithë. Dhe ne e kemi në tuim shok të ti, miq të ti. Dhe kontributi i ka dhe në qama, në letërsi është premtus. Letërsia sot buan, për lexues, nuk ka lexues, për fat të keq. Dhe këto iniciativa që marrin ta shkrimtar lokal, po edhe kombëtar, janë më shumë për të nxitur njerëzit të lexojnë. Libri të bën të butë, libri të bën qytetar, libri të bën anëtar, libri të bën patriot, ndryshe nga artet e tjera, ju ne kemi qenë gjithë të vegjër. Kur kemi lexuar një libër, të nesërmen e tregonim me dashuri me njëri tjetri. Librat zakonisht i lexonim kishim qefë se fëmijë nga ata me luftra. Shikojsh më kine maja. Kur shikoj në i film, dhe kjo se shikoj në film të vjetër me shpata dhe me buroja, të gjithë për mitë e lajtë si kishe në rrugë, apo së shumë. Do me thënë, libri, ndryshë nga kinemaja dhe ndryshë nga format e tjera të dukimit dhe të mësimit, është i pazë mësushëm, është i jashtëzakonshëm. Në këtë drejtim, unë e përgëzoj dhe falenderoj Çanon, që bashkë me disa krijues të rrethit tonë, që për fatë keq i kemi pakët, po jetë një kontribut më dhe përse modest në këtë drejti. Po një respekt dhe jazak më shumë kam edhe për ju, që e kini lëmë punë të duaja, dhe kini arru sot të kalojmë një orë bashkë në respekt të Çanos, në respekt të librit, në respekt të vijes, në respekt të kulturës. Për Çanon kanë arru disa mesaje, dhe po usëm disa për e tyre, ndërta profesor Baroj Gache, nga përshet nga Vlora, profesor i Gjeoshkencave Vesevojnë nga Tirana, profesor Halil Adashi nga Kanadaja, poeti Shëpik Arimi nga Zvicra, Lumo Kolesh nga Italia, Iljan Popa nga Patra Greqis, dhe vjetra e vjetra tjerë që së mundë të binë të sotë dhe të bashkëpëshin në këta auditorë.
Do të lutesha një duatrokitje për ta. Përshëndetje, thot, zoti Duke. Pjesëmarrës në këtë event ndërtar organizuar nga autori Çanonova. Sot jam me ju, atje, në gjirokastrën tuaj dhe gjirokastrën time. Jam me ju, me shpirt, me mendje dhe me zemër. Falënderoj Çanonova, që e bëre edhe familjen time pjesë këtij libri me tematikë të veçantë, i cili ju prit mjaft mirë edhe këtu në Amerikë. Edhe njëherë ju uroj nga zemra suksese juve dhe krijuesve të tjerë gjirokastrës. Zoti ju bekoft. Fjalën ja jap poetit, shkrimtarit, fabulistit Çanonova. Që morë mundimin lanë dhe punët e tyre sot të bërë pjesë e ti eventi letrarë. Falenderoj të gjithë ata personazhe që më ndihmuan në përgatitje të intervistave. Këta janë Thanas Dinu, Isni Koka, Mete Peqi, të tjerë që edhe shkime, më bërë që dhe shkimet e mija të botojë në faqet speciale të gazeta Panorama, që jo shto kush e ka të fanë. Falenderoj sponsorët e këti libri, Dule me Topula, me Banin, me Shëba. Falenderoj Dritan Peqi, biznesmen dhe në këshimin bashkiak të Sarandës, si dhe Astrid Mion, biznesmen në Tiranë. Gjithashtu, do të përshëndesja drejtoreshën e shkollës së bashkuar të Lazratit Rubo Basha, mësuesët e letërsisë Roza Aliko dhe Melaize Gaba, dhe për nxënësit e talentuar për aktivitetet që na e kanë bërë që të ajë të bukura dhe me profesionalizëm. Drejtoreshën e gjimnazit Asim Zenevi dhe mësuesët e letërsisë Kordiana Andreu, dhe këto dy nxënësit talentuara që sot nga kënaqen me interpretimin e tyre të bukur, Melani Velaj dhe Meri Baxha. Unë jam njëri për jush, Gjirokastra ka shumë, vëndi ka shumë, por është i gjë, kur nuk e dashuron një profesion, nuk e sukses. Nësa unë e dashuroj profesionin, dhe dy profesionet e mija janë gjeologjia dhe letërsia, të dyja nuk i kam darë, në asë një kohë, ato kanë qënë në shpirtin tim, janë rritur bashkë dhe kanë plësuar njëra tjetër. Nuk e ndaj kone sot me kone arme, dhe kur më pjetë në njëri qëfar kërë si projekt, unë nuk kam projekt, unë vazhdoj të shkruajnë. Dhe ku shkruan për njëzit e tu dhe për vezusit e tu të të ndjekin dhe knajsi, nuk ka satisfakcion më të marrë në jenë për një krijues. Ju falenderoj. Juve të nderuar kryetar Gjirokastrës, që në da sot mundësinë që të organizojmë këtë event të rëndësishëm dhe të rëndësishëm. Nuk mbaron këtu, jashtë e sallë, do pijmë një botë rakijë si që kemi zakonë, do bizetojmë, dhe do ndajemi me shpresën për të takuar në eventet të tjera të tjera. Kush ka ndo një nga sala, unë do riparoj me dërtime. Një falënderimi dhe qatë është për të miku nga mangësie madhe Qamil Hoxhën, i cili është bërë edhe miku i ne Gjirokastrive. Edhe falënderoj edhe baba Shehu, Shehu Sek Ali Ormovën, një intelektual i shuar, kryetar i Albetit Shqiptar dhe njëri të për shoqëror dhe miqësor, mikit gjithë dhe kryus të tjuhu. Për të autorin e librit që u blodhëm sot, e kam një mikë sa të rria i dhe pjetë. Më bë shumë gjefi kur thot që kur shprehet. Unë dashuroj geologjin, dashuroj edhe në lëpse. Ska gjë më të buhë. E vërteta është që nuk ka gjë më të buhë. Një intelektual i mirë fit, që veç anës profesionale që do të mbetet në nivelin e shokve ose ndoshta dhe më larë, dhe të një të kohë shkruan për ne njështë të fjeshtë
këto libra ka të bukur që unë e mora me knajsi duke ditu se nuk e dija fillimisht që drejton të ideologjinë e Gjirokastrës. Kur e një ditë vlajtim i cili ka punuar në ideologji edhe aty doli dhe në pension, i thash një qanë anora, po, shok i talentuar më tha që është brez tjetër pas mesh, edhe më përmëndi disa mikë të ti, a Fatserianin, Isak Babaramën, edhe një brez tjetër në vazhdimësi. Edhe u mundova që këtë person ta njifja nga afrë dhe e njojta. Njëri i thjesht, shumë komunikus, shumë i dashur, shumë popullor, të cilit kur i kërkova librin një ditë për para, ma dha bëri të pa mundurën që të më gjende një kopje të ti edhe më tha do të lë në filan vënd. Unë në rast ishte gjeta nga të tjerë, edhe i thash mos u shqetëso fare, se unë e gjeta dhe nesër më gjesë do të dorëzoj. E lexova me kënaqësit madhe. Nuk e një fjamirat zonë, po to që përmën qanua në atë botim, e të vërtet të lëmë breza, unë e lezova për një natë. Edhe më përqeu gjeshtë zakonisht, veçanërisht më kanë gjenë në mëndje një shprekje e thjeshtë, po e bukur për mua, në disë vargjeve tjera që shkruan aty në libër, thot një lab, një ushtar, dy lebër, një kompani, tre lebër, një ushtri. Shumë filozofike, shumë e bukur. Është thënie që ketë Musaraki. Shumë e bukur. Mua më la në bresa, thash në vedhen ti me shka, s'ka më bukurin se ki. Unë e falenderoj shumë qama, për këto që na jep, edhe t'i uroj jetë të gjatë, edhe shkrimë sa më bukur. Të Gjirokastrës, si kanë zhjetë tjetë piktorë për sotë që më këtë atentua, a i që pak i pamunës dhe më tha të urojë për libri, për aktiviteti, dhe më tha, dhe dzova një shkrimtar popullor, një shkrimtar popullor. Kjo ishte qmimi ti, në gjyra të për një seri. Tani, 2-3 mendimet e mija, e Çanë Nora është i lindur gabimisht në shkenca geologike, një aksident, se a i duhet të orientohet që në fillim këtej. Me gjitha të, është më në minë që kemi një njeri me dy zanate, që sa të kishim një të vetër, monokromë. Se do më thëmë është e pluralisti, pa o bërë pluralisti kemi një fjallë. Çanë është njeri me vullnet dhe ka trajtuar disa gjenit të ndryshme. Ka shkruar fabulat, humorin, epigramet dhe të tjera që janë zë, apo nështë një gjeni që trajtuar nga pak njerës, ka punuar gazetari, dhe është shumë i zoti në ligjërimin popullor, që është një dhunti edhe prej vetë originës të tij Labe, dhe poezinë e Mirfiu. Libri që kemi në dorë, libri fundit të tij, 12-ti, bie aromën e vendit, që është shpirtëria kryesore, sepse detyra e arteve është japin vendin e tyre. Asnjë detyrë tjetër. Të tjerat janë artifice që nuk qëndrojnë. Atje shef nga bëri, shef luftën dhe angazhimin e popullit në përçlirim, në rezistencë në antifashiste, shef dënimet e luftës i klasave, po dhe ecjen e jetës me ato hapa që kishte me vështirësi dhe me sukses të zësaj. Një mendim, me që më kam dhe mua një intervjist dhe falenderoj, unë nuk dua shumë, sepse ato gjira që kam më gandodhë në jetë dhe mendimet e mija për letërsini kam në librat e mija, po nuk mu da refuzerë do të Çanë, se Çanë është njeri u i shokë. Një mendim tjetër që kam thënë dhe me që kemi dhe shokjatë në Labëria e kam thënë dhe njerë tjetër, që Labëria është një zonë shumë përfaqësuese e Shqipërisë dhe tipi Labë është shumë afër tipi nacional të shqiptarit. Kjo gjë është dhënë prej shumë poetë, atje të gjithë një poetë gjamë, pa që në shumë poetë të afirmua pasaj, është dhënë, por mendoj që drama dhe epika e saj kërkon një prozator të madhë. Nuk është bërë akoma, mendoj unë, gjithmonë, mundi jemi dhe gabim. Në atë që ka bërë Ismail Kadereja me Gjirokastrën, ose Jakob Zorza dhe Vatë Koreshi me Mizeqen, me Manin Bikënet, ose Dasma Esakos. Atë që ka bërë Laz Gushi, Mitrë Shkupjeli, Sotir Andoni, Teodor Laço, Nasi Lera, më vonë, për të vajtër të Viktor Gjika me filmet e ti, për zonën e Korçës dhe Këtej.
vetëm kjo gjë proza që është një fushë e madhe, një lumë gjëru mund ta japim më mirë këtë zonë që ka shumë është shumë zonë që jep letërsi. Mendoj që kjo nuk riparohet me që them mund tani dhe do të dalë një shkrimtar i madh. Kjo është një gjë që do ta bjerë koha, është e vështirë vetë, po që të mos ikin brezat, dhe të mos ikin ata njerëz që kanë jetuar të epos, është mirë që të pasurohet kjo gjë dhe mund të zgjidhet në mënyrë tjetër. Ka shumë poetë të mirë, ka pasur dhe ka shumë gazetarë të mirë dhe ata të gjithë mund të ushqejnë në lëndën që mund të japi prozatori. Uroj që të realizohet një gjë e tillë sepse është një nga zonat që me të cilat vërtet mburemi të gjithë. Çfarë do të uroj gjithë mirat edhe librin tjetër. Shëndet e lumëturi, qetësi e rahati, mos në vimë ato vite që kaluam, po të shkojmë për para sa të mundemi nga shëndeti edhe nga mirësia dhe kënaqësia. Se ne mandësorët mi thomë një fjalë anej vetesh. Mos mendo se jemi të gjithë, mos mendo se je gjithçka. Ku është dashnia, po hile është dashnia, ku është burrnia, fisnikëria, ndirbi është demancia. Unë kam 60 vjetë këtu dhe jemë maj më shuri nga të tonë ju. Besoj të këtë jenë hëndu të rrëveqarë, s'ka t'jana si rrëveqarë. 60 vjetë një në kose, prejnë këra stabilensë e janja të sarandës. Dhe kam shumë shumë që njëtë, por kam në një kolegë këtu që kam pas shumë, dhe të ta kemë sot një tjena se për shdo fëtjes babashe u kaftuar, për shdo datë linje, për cilën e uroj në të qanë, sepse e një kolegë. Baba Mondin e kam pas shef shtabi 3 vjetë, mund Brahimi, edhe sot është bekashi gjithë botës. Jam e lumë të kikot e dirë njerës, për anaj e tom anaj nga na, kush shkruun kur nuk vdes, se një shka në lezohet për te. Edhe këtu ku jemi, a i ka emeni ka vdek, ku ashtë i pa vdekshi. Edhe i uroj gjithë mirat që të gjithëve, edhe këtë zotnija këtu që më kaftuar vazhdimisht, më ka përtjafuar, ka të reguar një kultur të veçan dhe një respekt për njerëzit e jabanxhi. Se jabanxhi është i kaleron. Se i thot njona, në shkodron këta pak humor. Nën, mës me ndë se janë largua, se s'te dua. Fukara kishin qilua, edhe shkollë më me punua, e ne i lek me fitua, edhe për ju dhe për mua. Për nuk e dimë në nënë ku me shkua, a në tokë, a në detë, jam a gjemë rrë ka metë. Halë mua. Pra me edhe unë kam 60 vjetë të me ju, kam përnuan 60 vjetë punësh, kam përnua oficerë një 30 vjetë, kam përnuja 5 vjetë në ndrejtori i industriales me rizasin e mirin e Mileta Hoxhën për rësysi pata një smunje për të milecurë punën, por jam shumë mirë njësë për gjithë gjërë kastritët, pa përjashtuar lazeratës që janë fshatë inë, se kam përnua 8 vjetë atje, nuk rinë lazeratës pa më fëtuar në dasën dhe pa më fëtuar në vdekje. Pasi a ishte feja, duke di që feja është një, një zotë ka, a je krishter, a je mësliman, a je ortodoks, a je protestan, a je katolika, që a dush një zotë ka në dhe një, nuk e kam problem. Pra ne je farnëroj shumë edhe baba Jusenim, ta kemi mirë me shnete dhe njëta. Unë jem këndë vështëmish në dispozicion të fshatit tim dhe gjithë në zaraz dhe ushtarë dhe oficer ku shka qenë. Pa më vërësish që mosha baban punë e vetë dhe përstëri jam pjestare juja për shdo problem. Me thot një drejtori policisë që erdi këtu, në djeli avës time, pjesë një burgaj. Më thot, daj, sa kohë ke këtu? I kam një 45 vjetë, i thamë rrështi. Pa si ke mujtë më rëvurë, thamë, i ka qurë. Bile pas këm gjeni lumë, të rrithëmë. Pse? Se kam kaqë kohë pas këm pa dy burë ato rra. Je një vrasje, nuk kemi pas idiot keqje. Përvesh kulturë, gjëtësi, e rahati, edhe punë. Kështë që unë jam i fituam. Edhe këmë anë i thashtë bëllune, sot kam arru tre universitet, është pat isha në komplikë që apruve të gjimnazin. Kam arru dhe shkohën e bashkurë dhe akademinë, shkohën e datë partisë, edhe jam dykush i njohur, jo i ditër për njohur. Pra në aje që juve gjerëgastrit, jam thëmë si mandësorë, e këni pas emri pak si të kujdeshën e ekonominë, por e vërtetat është që ekonomija është të mazdoshme. Sepse prapë për humor për dy shkodronë shumë në ushtë si onë me një të djenë që kam këtonë. Edhe vjenë të në, vjenë të shkodrë, edhe marë halat me tezët e kërcët, halat kërcët tezëja me qëndeshën, dasën. Vjenë mërcori këtu, edhe i dohet grua shkodrë, mërë dy po klopë. Që më të po klopë, më që do? Jo më janë jatë, ta nuk janë po klopë. Që i dohet të janë? Edhe i thotë, kur vishë rrët e tjetë shkodrë, po deshë me që paske vala mi për një 5.000 lekë.
ose x para. Shkon në shkollë dërkëri, thot, hangre, ki prap, tërës jetë da, tërës. Ti jetë bra, ma të rresh me lezumë, me knuë, me më poqerë. I thot, ato mi prune, të thënë vërgatën e qepi këmë, po s'kam me të edhanë, se s'ke po s'kam me edhanë, nuk do mi jam i shkurë, do prishim dhe visi. Për na e rriti ku je, edhe unë ku jam, dhe s'kam se ti jam për kështë të dasë, për ti. Pra me të ndashëm dhezë dhe motra, i ore të gjithve në barësi e shëndet dhe lumëturi, po nuk ka gjemë atë mame se marvanjet, se unë jam minoritet, jetë e koha tje, e një fërë këtë zonë, e një fërë në krasë të pelenës, e dherja e carantës gjithë jukur. Bile dhe me mbjena. Dhe unë nuk kam humbër, po kam fituar nga rësia, nga bësia, po kam dhe beset e dyre që mund më sërë svep që e i mbase. Tek me dhe vlanta këtë vrat do të tërë shmirë mjes. Eshtë të mëzdoshme, eshtë të zotit. Unë dhe zojmë nëmi shëllë bomen, edhe kishtë të thoshtë tre përësim nga mami. Kur qoshë mjes e ke fillo më rritë, thuj mirë mjes kujtë është i tjetë, sepse eshtë të mëzdoshme, po këthe e kokën, po le kokën, po është ke humër pikë, ke qenë papi, ke qenë nami. Po është njeri jonë të do të thosh mirë mjes e qesh pak, po jo shumë. Po është i familjes, i misis, do të thosh mirë mjes të ndalësh cini nga shpia, augurit njeri ditën e mirë. Pra në jetë nuk është vesh me hongre bukë e vesh pa para. Eshtë beretu me dashë një tjetit, me respektu një tjetit, me pas moral. Pas ke moral, nuk ke material. Se i thosh shkodroni gru për dashni jetën dhe nërë, për të rati kokën dhe matë. Pra e qitë e mërë, kështë që kështë që kështë edhe. Ju falenderoj të gjithë juve dhe ju urej gjithë mirat, shëndet dhe lumë të rikë. Të ndizit të këra.